Bismillahirrahmanirrahim. Me emrin e Allahut të Gjithëmëshirshmit Mëshirëmadhit. O ti që je Zoti i çdo gjëje. O ti që je i adhuruari i çdo gjëje. O ti që je krijuesi i çdo gjëje. O ti që je bërës i çdo gjëje. O ti që je para çdo gjëje. O ti që je pas çdo gjëje. O ti që je mbi çdo gjë. O ti që je i ditur për çdo gjë, o ti që je i fuqishëm mbi çdo gjë, o ti që je i qëndrueshëm, ndërsa shuhet çdo gjë. Ty nuk të mungon asgjë, ti nuk ke nevojë për asgjë. O ti që nuk ka zot tjetër përveç teje. Ndihmë, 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 na shpëto neve prej zjarrit, o Zot. El Gauth, El Gauth, El Gauth, Khalisna minan nari. Ja.